Shumë shpejt, besoj argumentat janë diskutuar gjatë fjalimeve. Ajo që dua të them është që këtu ndahemi në tre grupe. Është një grup i gjerë, majorancë, që mendon që gjendja e fatkeqësisë natyrore duhet shtyrë. Është një grup që e përdor kohën në parlament në qeftë të vetë, kuptohet, për të bërë replikë në këndë vështrimin tim boshe politike në një kohë shumë të vështirë. Është një grup që me kënaqësi do t'i referohesh edhe me emra nga opozita, qoftë Roshi që foli në fund, qoftë Halili, qoftë Edlira, qoftë Enveri, që jo vetëm që diskutojmë për çështje serioze, si që është çfarë po ndodh me jetën e qytetarve, si e ka mbrojtë qeveria, apo çfarë ndodh me ekonominë, me biznesin e madh, të cilat janë çështje serioze për të diskutuar në një kohë të vështirë. A duhet shtyrë gjendja e fatkeqësisë natyrore? Po të diskutosh këtë si argument kundër, jo nuk duhet shtyrë, apo të diskutosh janë 30 apo 60 ditë se po e përdor majoranca për të bërë këtë, këtë, këtë dhe këtë. Jemi duke folur për jetë njerëzish. Një deputet këtu ju referua fataliteteve si kur së shazgjë, një jetë njeriu është e shtrejnë, dhe janë 26, 27 qytetarë që kanë umbur jetën, edhe janë 27 familje që praktikisht kanë umbur njerëzit e dashur. Po të bëni një krahasim, dhe do të juftoja të bëni, dhe jo në një diskutim debat politik me njëri tjetrin, por në një debat njerëzor me njëri tjetrin, në funksion të mbrojtjes e jetës e qytetarve. Nëse do merrnim numrat e krahasuar të Serbisë dhe Maqedonisë, më besoni që nëse do ikni me logjikën që ka Serbia sot në trajektore, Shqipëria do kishte 100 vdekur, 100 fatalitete. 80 fatalitete nëse do kishim trajektoren e Maqedonisë. Po të kishim trajektoren e Italisë, Zot na ruajt. Po pastaj hajtë të përmbysim dhe argumentin, dhe në qoftë se do ishte ajo situatë, ju do ngriheshit dhe thoshit fajin e ka qeveria. Sot fatmirësisht situata është ndryshe dhe ndikush nga ju referua Zotit, pa tjetër, por është me njerë, është përgjigje e me njerësh me qeveris, e majorancës, edhe juaja nëse doni, për të frenuar për hapjen e virusit. Dhe diskutimi do duhet të jetë një diskutim në funksion të mbrojtjes së jetës së qytetarëve dhe me dritë në fund të tunelit. Pardje po ndiqja një konferencë live të presidentit Trump në Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe e përmendi dy herë fjalën ka dritë në fund të tunelit. Po ka dritë në fund të tunelit për shumë arsye. Arsyeja e parë është se kjo qeveri ju përgjigj me njerë rrezikut nga armiku i padukshëm. Mos të tallemi me fjalën armiku i padukshëm, se të dyja elementët e rrezikut, rreziku për jetën e njerëzit dhe rreziku për shkatrimin ekonomik janë prezent. Dhe po qeveria po mendon, më pëlqeu dhe logjika e Enverit, po mendon për hapje graduale, edhe të gjeografikuar, duke ju referuar numrave të përhapjes ose të frenimit të virusit. Dhe është logjik shumë e shëndetshme. Pastaj të diskutosh për të drejtat e njerëzit janë themelore dhe e drejta më themelore është e drejtë e jetës. Dhe e drejtë e jetës është në themel të çdo veprimi që bën kjo qeveri. Po të kthehemi te ekonomia, është e gabuar ajo që thoni, doni t'ja u marrë dhe aritmetikisht se ka shkuar mbështetja e qeverisë me të dy paketat dhe pastaj thoni ku janë me emra 52.000 qytetar kanë marrë pagën e parë të luftës. Sot janë 11.000 me paketën e dytë të aprovuar. Janë 150 milion dollar që janë kamat vonesat. Janë 100 milion dollar që është instrumenti garancisë, të gjitha bankat e kanë firmosur. Janë 72 aplikime të aprovuara. Sot, tani që po flasë, 72 për pagën, për mbështetjen për pagën nga bankat. Dhe së fundmi, dua të them që po është 4.4% e prodhimit të brendshëm bruto në një shtet i cili nuk është i pasur. Nuk është i pasur. Doni të bëjmë transparent se ku shkojnë parat? Po ja u them, me bindje dhe me përgjegjësi zyrtare të qytetarët që kanë më shumë nevojë nga të gjithë. Sot kryeministri ka vendosur
që të avancoj paketën me një shtesë për familjet në nevojë, të cilat kanë dalë për arsye të pikëzimit në vitin që ka kaluar nga mbështetja e familjeve e asistencës sociale. Dhe janë gati 22.000 familje. Faleminderit. Kalojmë në emër të gruaja parlamentare, në emër të gruit parlamentar të pavarur Nimet Musaj. Çaka. Urdo? Sandarje i bërë ti, do më thënë... Jo, fare. E përmënde zonjë Piropanja 4 herë dhe si dhe është drejtë të bënde replikë. Jo. As Piropanja, as juve.